Qëllimi i panajirit është të japim një histori tjetër pas të produkteve të mbijetuarave. Mund të shohim produkte të ndryshme pundore si piktura, gjergjefa apo çanta të punuara me dorë. Gjitha fitimet që dalin nga shitjet e këtyre produkteve shkojnë tek të mbijetuarat që i kanë punuar. Qëllimi i panajirit është të japim një histori tjetër pas të produkteve të mbijetuarave, për shkak dëshirojmë të japim fokus fuqizimit ekonomik. Gjitha produktet që janë të ekspozuara këtu janë të bëra nga duart e të mbijetuarave me të cilët neve punojmë, dhe qëllimi jonë është që të kontribuojmë sadopak në fuqizimin ekonomik tyre, të avokojmë për fuqinë që ato kanë dhe të japim një ton tjetër historisë të dhimbshme që ato kanë kaluar dhe si këtë dhimbje ato kanë kaluar në forcë. Njerëzit që vinë këtu në panajër, më duhet atë ceke që do të jetë 3 ditë në Prishtinë, do të thënë nga data 19 deri në 21 maj, mund të shohim produkte të ndryshme pundore si piktura, gjergjefa apo çanta të punuara me dorë, po ashtu edhe produkte agrikulturore, mjalt, ora, reçelna të ndryshëm shtëpiak, domethënë nga këto, pastaj ka brosha të cilat janë të punuara me dorë, ka korniza të ndryshme me dekore të ndryshme dhe çdo gjë që ato mund të imagjinojnë, domethënë nga puna e dorës mund t'i gjejnë këtu. Gjitha fitimet që dalin nga shitjet e këtyre produkteve shkojnë tek të mbijetuarat që i kanë punuar dhe është shumë e rëndësishme pasi fuqizimi ekonomik i jep edhe një tjetër pozitë gruas në familje, jep një tjetër pozitë të shërimit brenda vetes, pasi të gjithë e dimë se sa më fuqishëm ndihemi kur jemi dhe ekonomikisht më stabil, prandaj është shumë e rëndësishme që të kontribuojmë me blerjen e produktit, sadopak që të jetë ajo vlerë, është e rëndësishme që të kontribuojmë për shkak se japim një fuqi tjetër të mbijetuarve.